Dallavere, s'bet llafa tha dhe Po, po, poshtë! Ku dhe kokën brenda? E, po ti thoshin për 10 luana, do kish 40 atë sot, ky iku vdiq. Iku paganës. Te tani del ore, kur lëviz kështu ai. E, po jo, dallavere, nuk e fut kokën tamam. Po ça do daj, leke thua? O vllai, thash fute kokën brenda të gjithë. Ja. Ai dëgjon thot shkërdhatat po më kuptojnë mua thot. Ai po merr fryma, hile, hile thot gjithë. Shkoni të gjithë nga Kozaku thoni po bën hile. Ja doli tani. Ja. Doli. Ja. As një minutë se mbajti. O Koz, po pse na e bën kështu, mo më detyrot vete unë te pishina, e vlla të them fute kokën kështu tani. Po kokë time, po ti te O, o ti bona me ile, bona me ile. Po të vi Klevis Çela, për 5 luana ti them ik te deti dhe fute kokën brenda, futu komplet. O vlla, unë e fitova një o ti pro, o ti spital. Jo, po, a do të viti gjuaj për qef ti, gjuj po, unë po them si është. Jo, për qef, jo. Mirë, nuk e kam bërë. Pri pas se do e bëj. Një minutë. Me që s'e kam bërë. Po bëu serioz, o vlla, provoje një herë seriozisht ose i qime mo, bëu serioz një herë. Reset. Vazhdo. 3 2 1. Fute kokën tamam, fute tamam. Se do na vdesin pishikët i plas mëlçiare. Por e unë se kuptoj, ai ka një Jo, Jo, hajde tu, hajde, lere, lere. Lere kokën, stop, ej. Jo. Ah, po ça, no. Po si po ta bëje, burr. Dëgjo këture, dëgjo. Futu komplet kokën brenda 10 luana, mos të duket koka, 10 luana. 10 luana, mos duket koka. Mos duket koka. Okej, hajde. Shtype. Dale, prit. Fute kokën komplet, ore. Ah, ashtu, tani vdiq ai iku. Po e mbajti kështu, po. Ja, nxori. Jo, kështu lere koza. Ja, nxori. Ja, hop, edhe pak maj. Iku ai. Po pulson. As 30 sekonda se mbajti. Po e ko, seriozisht e ke e vlla. Unë minutë e gjysë dorëzohem, vlla, nuk e mbaj dot. I, do fusim në një tjetër, do t'i marrin në një tjetër 10 luanat për kokë tende. E bëri ai Arusha mbajti 2 minuta 40 sekonda. Ky as një minutë se çon, ore. Edhe Klevisi. O, do ta ulësh pak sekonda të spital. Na fliqet e Pelenën, ore, të kam dhe pak. Na fliqet e Pelenën, po ta ulim pak o burr se. Ore, një minutë. Ore Kozak, 1 minutë e 30 sekonda burrash edhe unë për 10 luana jam gati të vetet e pishina. E ke fitu the njerëzit, jo bishës ta kisha fitu dhe i kishe gjujt ky po. Po ja, më janë keq. 10 luana çuna. Hajde bëjmë. O profesor, ka mbajt më të shumë të ky kur e ke parë ti. Po vlla, më ka marrë mua me 1 minutë e 15 sekonda. Po unë i thash një për 15 sekonda më shumë, do kishe fituar. Po se mbaj dot, po jam lodhur e vlla, jam lodhur. Po ule pak e burr dhe uli luanat, bëj me Jo, spital se bën kastile e ka skem. Po kot të narës nuk e mbaj dot, po ça skeme, po më vdek familja se mba dot e burr. Po ça i dha 10 luana se mbaj ta dot, ça thua ti? Po s'po e me lojën Vlla, ule 3 luana, 1 minutë e 15 sekonda vllai. Merr Arion. Jo, 1 minutë e 20 sekonda. 3 luana. Hajt, 1 minutë e 20 sekonda. Po ej, po dëgjoj këtu, dëgjoj këtu. Ta fusësh kokën komplet, jo të rrin veshët jashtë. Po jo, veshët jashtë vlla. Po tani të marrim pak. Jo, se merr frym nga veshët. Po jo, frym nga veshët, a vash ti ç'u bë? Frym nga veshët. E frym fort nxjerr ajrin. Po frym nga veshët. Vazhdo, kam thënë unë dje, po unë e kam thënë gabimisht atë, jo se me vërtet. Na bëni pak follow, o çuna. E, shikoje spital, se tani e meritoj të mi gjuash vlla, se do ta mbaj 1 minutë e 20 sekonda. Po e meritove ti gjuajën, po. Na 3 2 0 1. Shife. Si ta shtypun, po. Shife thot ai dhe ta tregon ore, shife thot e mbani çish. Ja, e nxori kokën, ja, e nxori kokën, çfarë the? Sa i lexiu është. Ja puckon, po puckon, ja. E mafia, e. Po prapë zë mbas po bëre ile, doli, ile. Shkoni gjithë tek ai dhe shkruani. O vlla, jo, një minutë. Ku pulson unë nxjerr ajrin, o vlla. Ore Koza, po pse e bën kaq të vështirin e Po burrit? pse bën hile, pse po... O vlla, fut kokën brenda vazhdo. Po jo një minutë e 20 sekonda është shumë.